Përshëndetje! Sot së bashku do të përgatisim petulla ose llokume. Këto llokume përgatiten tepër shpejt, kam pak përbërës edhe e mira e tyre është që për brume nuk kemi nevojë me prit hiç për mu aktivizu e punojmë dhe direkt e pjekim. Fillojmë me procedurën. Fillimisht për këtë recetë do të na duhen 2 vezë. Pastaj do të shtojmë 250 ml kos ose jogurt. Unë sot po përdori jogurt. Do të shtojmë edhe rreth gjysmë gote të çajit vaj. Vajin mundeni me përdor lule dielle, vaj ullire ose vaj misre. Unë sot kom përdor vaj misre. Gjithashtu do të shtojmë edhe krep. Kripën ja shtoni sipas shijes tuaj. Unë po i shtoj 1 lugë e gjysmë krep. Tash vezën, jogurtin, kripën dhe vajin do t'i përzijejmë në mes vete derisa vezët të treten komplet. Kur të gjithë këta përbërës të bashkohen kështu si në video, do t'i shtojmë edhe 2 produktet e fundit. Tash është koha që t'i shtojmë edhe mielin. Mieli duhet të jetë miell grure, tip 400. Miell do t'na duhen rreth 500 deri në 550 gram miell. Kjo që po përdori unë i ka 250. Tash këtu te mielli do t'i shtoj edhe 1 pako pluhur për pjekje. Në këtë mënyrë mielli dhe pluhuri për pjekje do të shkrihen së bashku. Do t'i shtoj edhe 250 gram tjera. Do ta përzijem që ta shohim nëse e kemi brumin që po duam. Tash me ndihmën e lugës do ta përzijejmë brumin e do të shohim nëse e kemi brumin me trashësinë e duhur. Deri më tani i kam shtuar 500 gram miell. Po vazhdoj t'i shtoj edhe pak miell, i mora edhe 100 gram tjerë, do t'i shtoj vetëm gjysmën, derisa të shoh me sy që brumi ka arritur trashësinë e duhur. Po mendoj që vetëm edhe 50 gram më shumë janë mjaftueshëm. Do t'i shtoj edhe 50 gram të mbetur, pra në total i përdora 600 gram miell. Brumi tash veç ka fillu me marrë trashësinë e duhur, do e punoj edhe pak me dorë e pastaj do e hollojmë në tavolinën e punës. Është me rëndësi që brumin e fituar ta kemi një brum që nuk ngjet. Mundeni me i shtu miell sipas nevojës, sepse mbaret edhe nga mallësia e vezëve, ose dhe jogurti mundet me qenë më i holl. Për atë arsye, miell i shtoni derisa të fitoni një brum i cili nuk ju ngjitet në duar. Tash do ta punojmë brumin. Brumin do e punoj në këtë shtresën elastikut, e cila është tepër e përdorshme. Edhe është pështem për me gatu brumat. Do t'i shtoj pak miell. E pastaj do ta marr brumin dhe do e vendosi. Brumin vazhdojmë ta punojmë me duar nëpër miell. E pastaj do ta hapim me holluese. Brumi tash është gati,
si që po e shene, është një brëm mjaft i butë. Do t'i shtoj veç pak miell sipër dhe do t'a hapi me holluese në formën e petës. E kthejmë nga ana tjetër, prapë veç edhe pak miell dhe e hapim. Tash, nëse i pëlqen petullat ose llokumet me tul brenda, brumin nuk e holloni shumë, e lani ma trash. Mirëpo nëse doni që të jenë vetëm kora ashtu të buta brenda, e të holloni pak më tepër, për afërsisht kaq. Vetëm duhet ta shtri mirë në të gjitha anët, ta ketë pra trashësinë e njëjtë në të gjitha anët. Tash, para se ta bëjmë prerjen e llokumeve, do e ngrohim edhe vajen. Unë këtu i kam rreth 500 ml vaj, do t'i ngrohi edhe në të do t'i pjekim llokumet. Prerjen e petës mund t'a bëni sipas dëshirës. Mundeni me i pre në forma të rrumbullakta, e pastaj brumi që mbet sipër ta punoni përsëri, ta lani pak me pushu e pastaj ta holloni, ose mundeni me i pre në formën që po i prej unë, për mu është ma e lehtë edhe të merr kohë ma pak. Qysh ju tregova edhe në fillim, llokumat nuk kanë nevojë që të qëndrojnë për t'u aktivizuar. Vetëm i prejmë dhe i presim derisa vaji të ngrohet. Përafërsisht kjo është trashësia e llokumet që unë e kam lënë. Edhe mielli është largu që e kemi shtu 2 herë kur e kemi hap petën, tash e presim veç edhe vajin mundzi edhe i pjekim petullat. Tash në vajin e ngratë i shtojmë llokumet një nga një. Pasi llokumat të piqen, i rrotullojmë mirë në të dy anët e pastaj i largojmë. Do i pjekim të gjithë, pastaj do ta shohim në fund se si është rezultati final. Tani llokumat janë gati të gjithë. Do t'i largojmë nga vaji dhe do t'i shërbejmë.